top 10 kafshët më të shpejta në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ju mund të keni pyetur her pas here se çfarë do të thotë shpejtësi e madhe në botën e kafshëve? Kryesisht, ai ndihmon procesin e gjuetisë së tyre, por jo gjithmonë duhet të jetë kështu. Kur Zoti i krijoi këto kafshë, ai u dha atyre shpejtësi të ndryshme për arsye të ndryshme me disa kafshë në të njëjtën klasë që ishin më të shpejta se të tjerat. Në këtë artikull do të diskutojmë për kafshët më të shpejta në botë. Në mbretërinë animalia, skifteri peregrine deklarohet si kafshët më të shpejta në planet, por ky artikull bazohet në kafshët që i përkasin klasës mamalia, me gepardin që është kafsha më e shpejtë me shpejtësi 112-120 km/h. 10 gomari i egër. Këto kafshë janë pak më të mëdhenj se gomarët në rreth 290 kg dhe 2-1 metra, qetësia kokë-trup, dhe janë pak më të ngjashëm me kalin. Ata janë këmbëshkurtër në krahasim me kuajt dhe ngjyrosja e tyre ndryshon në varësi të stinës. Mund të përshkoj deri në 70 km në një orë. 9 kali. Sipas rekordeve botërore Guinness, shpejtësia më e lartë për një kali gare, 70-76 km/h, u arrit nga kali një ning bre në një gar të vitit 2008 në Grandville të Pensilvanisë. Do të mahniteni kur shihni kalin në numrin 9 në këtë listë të kafshëve më të shpejta. Mos u habisni sepse ka kafshë më të shpejta në botë se sa kali. 8 kanguri. Kanguret janë të vetmet kafshë të mëdha që përdorin kërcimin si mjet lëvizjeje. Shpejtësia e rehatshme e kërcimit për kangurin e kuq është rreth 71 km/h. Jam i sigurt që nuk keni dëgjuar më parë për kangurin në listën e kafshëve më të shpejta, por është 7 qeni egër afrikan. Qeni egër afrikan është një gjitar mishngrënës që gjendet vetëm në Afrikë, veçanërisht në savana dhe zona të tjera të pyllëzuara. Quhet gjithashtu qeni i gjuetisë së pikturuar, qeni i gjuetisë afrikane, qeni i gjuetisë së kepit, qeni i ndotur. Ky qen mund të përshkoj 71 km në një orë. Ju gjithashtu dëshironi të shihni 10 racat më të rrezikshme të qenve në botë. 6 lepuri i kafshë. Mos e nënvlerësoni lepurin e kafshë, sepse janë jashtëzakonisht të shpejtë. Gjithashtu ata mund të vrapojnë 2 herë më shpejt se një sprinter olimpik. Këto kafshë që lëvizin shumë shpejt, veçanërisht lepuri i kafshë evropian. Ai mund të arrijë një shpejtësi maksimale prej 72 km/h. 5 antilopa. Zakonisht të njohur për kërcimin e tyre, kjo kafshë me brirë të mëdhenj është shumë e shpejtë. Shpejtësia e tij e vrapimit është rreth 80 km/h. 4 antilopa afrikane. Ildebes janë të njohur për migrimin e tyre vjetor në kullota të reja. Shumë dokumentar të kafshëve të egra kanë paraqitur këtë ngjarje, në të cilën një numër i madh i kafshëve të egra mund të shihen duke kaluar lumenjin. Kjo kafshë e madhe nga xhunglat e Tanzanisë është gjithashtu shumë e shpejtë në vrapim. Ka një shpejtësi maksimale të dukshme vrapimi prej rreth 85 km/h. 3 antilocapra. Antilocapra mund të vrapoj jashtëzakonisht shpejt duke u ndërtuar për evazionin maksimal të grabitqarve për mes vrapimit dhe përgjithsisht pranohet të jetë gjitari më i shpejt toksor në botën e re. Kjo kafsh me bri të bukur mund të përshkoj deri në 88-5 km/h. 2 gazela. Gazela është një antilop kafe dhe e bardh me madhësi mesatare të Afrikës jugperëndimore. Kjo kafshë e bukur me brirë të bukur është jashtëzakonisht e shpejtë dhe mund të arrijë shpejtësinë 100 km/h. Gjithashtu, mund të kërcejë 4 metra në ajër dhe të kërcejë në një distancë horizontale deri në 15 m. Një gepardi. Nga të gjitha kafshët më të shpejta në botë, ndoshta më e popularizuara është gepardi i njohur më shumë si Cheta. Duke vrapuar me një shpejtësi prej 115 km/h, gepardët janë kafshët më të shpejta në tokë.